Frikrat dhe ankthi kanë një veti shumë interesante. Sa më shumë t'i sulmosh ti, aq më shumë të sulmojnë ata. Këtë do shejtani, që ti të trembesh. Atëherë aty të bëhen me dhjetra shejtan duke të folur për atë problem që ti e ke të merë, e ke frikë. Unë kam dëgjuar nga vëllezërit besimtar që shejtani nuk i di mendimet e njeriut. As meleket nuk i din ato, vetëm Zoti i Madh i di. Por ai ndjek veprimet. Përshprit diçka. Shikon se u trembe po, aty ai përqendrohet. Mirë. Është e vërtetë në një farë mënyre sepse po i qaset nga pikëpamja shkencore. Është vërtet kështu? Po, e vërtet, nuk e di a të filloj nga fillimi për nga fundi. Jo, nuk ka problem, filloj nga të duash. Mjaft që të jetë sqarimi i qartë. Po, kjo është sqarim i rëndësishëm, po para kësaj desha të ndërlidhem tek çështja e ilaçit, e udhëzimeve të duhura për ata që janë të prekur nga këto lloj frikërash. Frikërash. Fillimisht shpesh herë ne u themi besimtarëve dhe besimtareve se besimi nuk mund të jetë efikas as cilësor në qoftë se është i trashëguar. Por ai është një bindje dhe para se të jetë bindje duhet të jetë njohje. Prandaj ne kemi nevojë që ta kemi një manual të besimit si ta përdorim besimin. Ngase fatkeqësia është sot se ne kemi një begati të madhe, e kemi një pajisje hyjnore të dhuruar për t'ia dalë në jetën e kësaj bote, por jo të gjithë dimë ta përdorim këtë pajisje. Ne mund ta bartim, ne e kemi në veten tonë, por nganjëherë mund të bëhet barrë e jo lehtësues i barrave. Dhe këtë unë e silli si shembull nganjëherë sikurse ta kesh një makinë, do të thotë të modelit më të ri, do të tipit më të ri, por nuk din se ku ndezet. Dhe atëherë nga një mundësi për komoditet, ajo shndërrohet në një vuajtje dhe mundim. Kështu është dhe besimi. Andaj besimi duhet me ditë ku me ndez. Po e ndeze, leja punë tjera atij, ai të bart. Ai të ofron edhe do të thotë freski të brendshme, edhe rahati të udhëtimit, edhe të bart ku do don ti. Po në qoftë nuk din me ndez, duhesh me tërhjek. E kur e tërhjek është i rëndë. Pastaj bëhet barrë. Edhe në këtë situatë, domethënë tek çështja e falni. Edhe në këtë situatë, domethënë tek çështja e ballafaqimit me frikën. Duhet me njoft Zotin e Madhnuar, në kë ke besuar ti realisht. A din kush është ky që ti ke besuar në te? Nuk është thjesht veç një përsëritje fjalësh dhe një trashëgim i bindjeve, por realisht a e njeh Zotin. Andaj dijetarët zakonisht çdo përmirësim të njeriut e fillojnë nga njohja e Zotit. Dhe problemi i njerëzve që e mohojnë Zotin, vetë Zoti e përmend është mosnjohja e tij. Ta kishin njohur Zotin, nuk ka njeri që e mohon Zotin. Po ta njohin Zotin kush është dhe nevojën që kanë njerëzit për të. Për shembull tek çështja e ndjenjës së fajit, që njeriu zakonisht i bëhet burim i frikës. Qoftë për botën tjetër, qoftë për këtë botë. Kam bërë faj, kam bërë krime, kam bërë shumë mëkate, nuk më falet mua dhe tash kjo është një presion i vazhdueshëm i njeriut. Edhe s'ka njohuri as për tobe. Kjo pikërisht. Andaj ne themi se Zoti jo që i thot njeriut ka teube për ty. Po shkon më lart se kaq. Për shembull, paramendoje këtë siguri që ta ofron Islami përballë kësaj frike. Në qoftë se pendohesh, të këqijat shndërrohen në të mira. Kush nuk e pranon këtë ofertë? Jo që të falen, ajo është e pakontestueshme, por ato të këqija të bëra në të kaluarën, në qoftë se realisht bëhen e kaluar dhe tashmë hap një faqe të re, Zoti ato i trajton si punë të mira. Andaj kjo është një tregti që ofron siguri. Gjithashtu tek çështja për shembull që u përmend tek çështja e shejtanit. Zoti i madhnuar na përmend shpesh në Kur'an se shejtani me të gjitha ato që ne mund të imagjinojmë mbetet rob i Zotit. Do thotë është nën udhëheqjen e dikujt. Është në dorën e dikujt. Dhe është në dorën e atij që ti i ke besuar atij. Andaj ka një dijetar kështu ua ka sjell një shembull nxënësve të tij. Një ditë i trajnonte nxënësit e tij se si po e kuptojnë këtë çështjen e shejtanit. Dhe tha, në qoftë se jeni duke kaluar pranë një shtegu mali, dhe aty në një mal një bari po i ruan delet e tij, por ato dele po i ruajnë disa qen të vështirë, të rreptë. Dhe keni frikë të kaloni në atë shteg ngase sulmoheni nga qentë. Si do të vepronit? Dhe disa thanë do t'i bim një rrugë tjetër, disa thanë do të vrapojmë, disa thanë jo kështu. Në fund dijetari tha, pse lodheni së koti? Thuani bariut mbaj qentë sa të kalojmë, dhe jeni të lirë. Andaj ai qen që të kafshon ty është në dorën e Zotit. Thuj Allahut më ruaj prej tij dhe kaloj i lirshëm në jetën e kësaj bote. Në rregull. Okej. Po, publicitet dhe më pas.